Unë jam Denisi, jam 12 vjeç, vim nga Tirana dhe e kam mësuar që unë mund të këndoja vjet në shkollë, pasi mësuesja na dha për detyrë që të gjithë kishim duhet të këndonim përpara saj. Dhe ai ishte momenti që unë zbulova se arrija të këndoja. Unë këndoj sepse së pari e kam qef dhe mendoj se ai është pasioni im. Eksperiencia në Voice është hera e parë që unë dal një skenë të madhe dhe kam shumë emocione për këtë. Në familjen time jemi të lidhur ngushtë të gjithë, ne jemi të barabartë në familje, edhe pse ndonjëherë rregullat mund t'i vendosë gjyshi ose babi. Unë jam më i lidhur me mamin, si gjithë çunat e tjerë, dhe jam shumë social në përgjithësi, në shoqërinë. Kam dhe shokun tim të ngushtë Katie, që arrij gjatë gjithë kohës. Faktikisht mua më shumë më mbështesin prindrit, pasi ato gjatë gjithë kohës mundohen që unë të dalë sa më mirë nëpër aktivitete, dhe sidomos këtu. Unë kur të rritem kam dëshirë që të bëhem aktor, por edhe këngëtar. Më shumë aktor. Faktikisht nuk kam asnjë trajner të preferuar, pasi do shoku do më shërën emocionet. Denis, ne të gjithë urojmë shumë suksese, të gjithë të mbështesim fort, dhe vetëm dua që pavarësisht çdo gjëje, pavarësisht emocioneve, ti ta këndosh këngën për shefin tënd. Faleminderit. Tu më shkruaj. Në skenë gjithmonë kam shumë emocione dhe gjëja që më ndodh për herë se më dridhen këmbët gjatë gjithë kohës. Unë jam natyrisht Aleksandër Gjoka. Për më shumë video nga The Voice Kids, ju ftoj që të klikoni